Shumë falenderoj zonja kryetare, të nderuar këshilltar, meqense kryetari i grupit të këshilltarëve socialist, zoti Moçka, përpara fillimit të fjalës time, më pyeti që ke shumë sa duhet presim për këtë fjalimin që ke përgatitur, po i them që në një lëvizje që bëra në sallë, 22 këshilltar të Partisë Socialiste nuk kanë përpara tyre buxhetin e bashkisë dhe asnjë flet e cila mund të ketë të bëjë me trajtimin e buxhetit të bashkisë. Kuptohet pastaj vota dhe teoria e mëtejshme se si do të shkoj. Unë tani për ta vazhduar kërkoj zonja kryetare, kërkoj pak qetësi dhe kërkoj pak qetësi. Kërkoj pak qetësi se unë nuk ndëryra kur folëm këta zotrin. Unë e kuptoj që këta janë shumë teknologjik të gjithë, por e shikoj edhe përgatitjen që kanë, edhe zellin e madh. Në fund, mjafton kartoni e shil për t'i treguar gatishmëri kryetares së bashkisë. Dhe unë mendoj që kjo është skene e parë nga ne, nuk është një gjë që ndodh rishtas. Megjithatë, shpeshherë ne buxhetet i trajtojmë si të atyre edhe të këtyre. Buxheti faktikisht është i administratës për të shërbyer qytetarëve. Dhe faktikisht ky buxhet përbëhet nga taksapaguesit vlonjat, qytetarë dhe bizneset, të cilët me sakrificë edhe me mund edhe ata që kryejnë biznes, po edhe ata që paguajnë taksat normale, mendoj që ka një barë fiskale shumë të lartë në krahasim me të ardhurat që ata krijojnë në familjet e tyre. Për mua ky buxhet që në start është një buxhet i dështuar, i cili ka në përbërje të tij abuzime me fondet publike, kryesisht, dhe mendoj që në prezantim ka probleme, megjithatë unë dua të evidentoj një fakt shumë të rënd, që mendoj ato konsultimet publike që është dhe një kërkesë ligjore, nuk janë zhvilluar me qytetarët. Edhe kam thënë edhe në buxhetet të tjera, për fat keq ju mendoni se duke mbledhur administratën ose disa kryetarë organizatash socialiste, mendoni që bët konsultime me qytetarët. Nuk janë konsultime me qytetarët ato. Edhe mendoj që është e gabuar që të vazhdojmë të themi që janë bërë konsultime me qytetarë, kur ndërkohë janë vetëm thjesht disa mbledhje të organizuara nga kryetarët e rajoneve, cilët janë në varësi të bashkisë, dhe normalisht disa këshilltarë socialistë apo edhe këshilltarë të opozitës marrin pjesë për të tentuar që të dëgjohet zëri i tyre në këto pseudo konsultime publike. Thash edhe një herë, është një kërkesë ligjore, nuk është dëshira jona apo e juaja që të kryhen këto dëgjesa publike. Për ta filluar këtë projekt buxhet, në atë që unë kam parë, nuk jam ekonomist, po kam punuar me një staf i cili mendoj që është një staf i përbërë me njerëz të kualifikuar për të nxjerrë problemet kryesore që ka ky buxhet, që në format e pare punës njerë, dhe këtë e ka me administratën e bashkisë, ky format që ka ardhur i këtij projekt buxheti nuk është formati që ka ardhur në herët e shkuara përpara këshilltarëve. Dhe kjo nuk është rastësi, kjo është një truk në cilin fshihet faktikisht për të thënë të vërtetën shifrat reale për të bërë të mundur që këshilltarët ta kenë sa më të vështirë për të gjetur, jo se nuk gjenden, se po të thellohesh dhe thash edhe një po të jesh edhe me një staf të përgatitur, ato gjenden, nuk diskutohet. Dhe këtu e kam fjalën për një zë i cili në këtë buxhet nuk është paraqitur, por që në buxhetet e tjera ka ardhur shpeshherë, është pikërisht zëri i pritshëm ose fakti po themi i vitit që po lëm pas. Ky nuk është i pasqyruar, këtu fatkeqësisht në këtë buxhet kemi vetëm plane 2024, plan 2025, plan 2026. Dhe për këtu mendoj që kanë dashur që të fshehin, thash edhe një herë, atë pa aftësinë e administratës dhe e kanë hequr këtë kolon nga pasqyrimi në këtë projekt buxhet. Edhe kjo sikur të mos mjaftonte, sikur kjo të mos mjaftonte, po të bësh një lexim, edhe këtu e kam edhe me drejtorinë e planifikimit ose të financës. Kemi në faqen 4 të këtij projekt buxheti kolona plan 2025. Po të shkojmë të gjithë në fund, përveç këtyre të 22-ve që nuk e kam projekt buxhetin përpara ose që mund ta shikojnë në mënyrë teknologjike siç pretenduan, do të shikojmë shifrën e 3.669.094, ose për qytetarët që të jemi dhe kështu më praktik, rreth 37 milion euro. Çfarë na ndodh në këtë projekt buxheti që na kanë paraqitur ta zotrin? Plan 2025, shkoni në fund të kolonës, lexoni
3.418.390, ose 34 milion. Ore, ditin qa janë ju këto apo jo, se janë këto pa letre këto, zotrin, janë euro, mungojnë 3.5 milion euro, nuk e di ku kanë shkuar këto 3.5 milion euro. E ullni këtë vlerën që të thoni që e realizuat, si shtot moçka 110% planin, dollët suficit, apo i vidhni e nuk na i paraqisni ne o afshini qytetarve, 3.5 milion euro vetëm në faqen 4 të projekt buxhetit. Mund ta lexojnë këshilltarët, qofse unë gënjej, të rishem, kërkoj ndjes. Është drejtori këtu e urbanistikës, është kryetarja e bashkisë, drejtuesit e tjerë, faqja 4 e projekt buxhetit. Faqja 4 reshti 2 plani 2025 në fund. 3.419.390. Në buxhetin e vitit të kaluar, zonja Bezhani, me që se më ndryre, e kemi 3.769.094. Për sëria një takollon, plan 2025 flasim, dhe këta zotrin 3.5 milion euro, ose ky Iqmeti do jetë bërë magjistar, ose dikush atje do ketë ndonjë aftësi të veçantë, që këto shifrat mendon se duke i trukuar, do i edhi këshilltarve ose qytetarve, por në fund fare janë 3.5 milion euro, të na dëgjojnë qytetarët. Vetëm te faqja 4, vetëm te faqja 4. Po sikur kjo të mos mjaftonte, tani këta zotrin na sjellin po prapë te kjo faqja, kolona tjetër, 4.536.420. Shqyri jemi mirë dhe me sytë se këto janë kaq të vogla edhe të zeza edhe kështu edhe kur fotokopiohen sa çik vështirë, po deri tani jemi mirë. Pra rreth 45 milion euro. Thon këta zotrin që ne do mbledhim në vitin 2026. Do bëhen aq të sakte dhe aq të zellshme, do rrisin të ardhurat me 11 milion euro. E kuptoni ju çfarë bëjnë këta apo jo? Do me thënë, nga 36, 34, më fal, do ta çojnë 45 e kusur. Pra 11 milion euro më shumë. Tani o këta zotrin, sa është dhe njërë, kanë një aftësi të veçantë, ose këta janë shumë të paaft, ose këta zotrin duhet pranojnë këtu publikisht, që për vitin që do të vi, ju zotrin të nderuar do të merrni më shumë taksa qytetarve, sepse këtë e keni të shkruar edhe te kjo, përsëri faqja 4. Më mirë te kjo faqja 4 them unë, se po vajtëm shumë larg, pastaj dalin ato arzuallet e tjera. Në faqen 4, te taksat dhe tarifat bashk, zotrin të nderuar, ju keni 7.8 milion euro më shumë. Pra, taksa dhe tarifa, të cilat do të merren qytetarve dhe bizneseve. Ore se duket ndonjëherë sikur ju jeni aq zëmër mirë me qytetarët e thonë do të arrisim të buxhetin, ky është buxhet ambicioz, do bëjmë shumë investime të tjera. Po këto 7.8 milion euro, a nuk do t'u merrni juve qytetarëve dhe bizneseve, sepse i keni vetëm në faqen, po themi te faqja numër 4, i keni të përcaktuara 5.1 milion euro nga taksat dhe 2.7 milion euro nga tarifat, që në total, të nderuar zotri, shkojnë 7.8 milion euro. Do t'u merrni qytetarëve juve nga xhepat për vitin që vin. Nëse do arrini dot, se unë nuk e di a do arrini dot i mblidhni apo jo, sepse dyshoj shumë te aftësia e kësaj administrate, e cila për fat keq është ndëruar 3-4 herë me nënkryetar të rinje, me sekretare, me shefa kabineti, e ku digjun se ça. Po kjo për mendimin tim nuk është dhe aq rastësore, sepse ju keni në këtë buxhet zëri tjetër, keni disa shpenzime maramëndse, pa transparencë, të cilat absolutisht të çojnë menjëherë në faktin që ju dëshironi të abuzoni me këtë buxhet. Sepse të kesh shpenzime kaq maramëndse, vetëm abuzimi të çon që të planifikosh që do shpenzosh kështu. Dhe çfarë kanë fjalën këtu? E kanë fjalën për 44% të këtij buxheti ose 20 milion euro për paga, sigurime shoqërore dhe privilegje të panevojshme. Të përfshira këto në një administratë teje të fryrë. Edhe këtu thash edhe një herë do t'i përmend përsëri se 4 nënkryetar bashkie, 3 drejtora të përgjithshëm, 7 këshilltar kryetare bashkisë, të cilët glaborojnë rroga maramëndse dhe shuma maramëndse në këtë buxhet, i cili thash edhe një herë është një buxhet që nuk u shërben qytetarëve, por vetëm tamtameve të administratës së bashkisë dhe pagave. Pa folur pastaj për numrin total të punonjësve që rritët vetëm në mbledhjen e kaluar me 116 punonjës të tjerë dhe që ka shkuar në 1594 dhe që patjetër është pjesa më e madhe e këtyre 44% të buxhetit ose 20 milion euro në total që shkojnë nga ky buxhet për paga, sigurime shoqërore dhe privilegje të tjera. Mua më vjen shumë keq që këtu paguen
këto rroga për këta njerëz të cilët janë të panevojshëm në opinionin tim, dhe që ata që punojnë dhe rinë atje në shi, në breshër, në kanale, në ato kazante e mbeturinave, ata janë njerëzit më të papaguar dhe njerëzit më të pavlerësuar nga kjo administratë, cilët realisht punojnë. Janë pak, sepse ka dhe një kategori tjetër që marri vetëm rrogë dhe nuk shkoj fare në punë. Ata që shkojnë në punë janë realisht njerëzit më të pavlerësuar nga kjo administratë. Por normalisht thashtë shpenzimet e tek ato, këtu ju zotrinj, për vitin e kaluar, edhe dua ta theksoj edhe pse shumë lek, 4 milion euro kishit planifikuar për pastrimin dhe gjelbërimin në total, se do administrata që ti, unë i kam mbledhur në total, kanë qenë rreth 4 milion euro. Çmenduria tjetër, kush është? Që ne tani për pastrimin dhe për gjelbërimin, çfarë shifre do paguajnë qytetarët? 7,1 milion euro. Ose 3,1 milion euro më shumë se sa viti kaluar, kur ndërkohë kjo administrat, kjo bashki, ky qytet, 5 apo 6 vite më përpara, ka pasur një shifër që nuk i kalonte 2 apo 2,5 milion euro për të pastruar qytetin. Madje ka... Të lutem, ta mbaroj. S'ka problem, nuk prish punë. Kryetare, nuk prish punë, ja dhe 2 minuta ta mbaroj dhe pas s'ka problem. Pra, ju kujtoj që vetëm pak vite më përpara, po nga administrata socialiste, po nga kryetar bashkie socialist, qyteti pastroi me 2,5 milion euro. Madje ishte edhe një kompani private, e cila nuk dua ta përmend, kam përmendur, që nuk i digjesh as vend grumbullimi i mbetjeve dhe qyteti nuk rinde pa pastruar. Ishte administratë socialiste dhe ajo. Me vlerë shumë herë më të vogël, dhe ne tani çfarë bëjmë ne? E ka marrë bashkia dhe vit për vit vetëm shtohen milionat e eurove. 7,1 milion euro. Kryetare, unë e mbaroj fjalimin, po këto janë taksat e qytetarëve, nuk janë taksat e atyre doxhës. Dhe më lejoni sepse edhe 2 minuta do ta përfundoj. Sikur kjo të mos mjaftonte, një ndërmarrje tjetër që glabëron përsëri miliona euro, në krahasim me vitin e kaluar, që nuk kemi shumë larg. Jemi prapo themi 8-9 muaj nga ajo planifikimi i famshëm. Ndërmarrja shërbime publike, nga 1,9 milion euro në 2,4 milion euro. Dhe çfarë ndodh atje? Është përsëri ajo që thash. Një vatër e administrimit të antarëve dhe simpatizantëve të Partisë Socialiste, të cilët marrin rrogën, sepse nga këto 2,4 milion euro përsëri dhe këtu shpenzimi më i madh për çfarë është? Për rroga dhe sigurime shoqërore. Një shumë e konsiderueshme, e cila për fat keq vazhdon të shkojë, është për landfillin e Sherishtës, që nuk e kryen procesi teknologjik për të cilin është ndërtuar dhe janë shpenzuar 20 milion euro nga qeveria shqiptare dhe nga fondacionet të huaja apo banka të huaja. Atje kemi dëshminë e qytetarëve që po ndoten toka. Ndërkohë, çfarë na ndodh? I japim çdo vit 1,4 milion euro. Ndërkohë nuk e kryen procesin nga fillimi në fund. Pse nuk e kryen? Po është Zoto me Mërtiri, në të nderuar miqtë e mi. Zoto Mërtiri, që janë ata të famshëm të incineratorëve, janë dhe këtu ata. Kanë vjedhur lekët, s'kan mbaruar punën, s'kan sjell pajisjet përfundimtare për diferencimin e mbetjeve, që këta zotrin që punojnë atje, pavarësisht se edhe këtu, një pjesë shumë e madhe shkon për rroga dhe sigurime shoqërore, për administratë. Unë këtë gjë, e nderuar zonja kryetare, e ka me shumë dëshirë ta përfundoj fjalën, por nuk të lën këto arzuallet që ti hap flet dhe gjen në një tjetër. Dhe tani çfarë vin këtu? Vin një zë tjetër që thot shpenzime dhe çfarë ndodh? Riveshje thot me asfalt 3 milion euro. As projekt, as vendodhje, as ku do hidhen, as se kush do të jedhi, as si do hidhen, as kush janë prioritetet. 3 milion euro. E keni të shkruar. Jam dakord me rikualifikimet urbane, po duhen prioritete, duhen diskutime. Pra tek starti i fjalës time thash nuk janë bërë konsultime me publikun që ti të nxjerrësh prioritet kush është më shumë emergjent. Kur ndërkohë ka lagje të tëra të zhytura në balt, në kanale, në ujëra të zeza, dhe ndërkohë ne çfarë kërkojmë këtyre njerëzve? Kërkojmë edhe taksën e pastrimit, edhe taksën e gjelbërimit. Ta nuk kanë as rrugë, as trotuare, as kanalizime. U kërkojmë ne që të marrim taksën, kur them ne, e kanë fjalën për administratën se nuk i marrim ne taksat e tyre. Tani një diçka tjetër se këtu, duke ecur thash dhe një herë, Xhevaire nxjerr. Shikoj këtu sistemi digitalizimit të administratës, 144 milion euro, ashtu 144 milion lekë. Ore, po çfarë është kjo tani për tatim? Po çfarë është kjo 144 milion lekë? Ore, mos keni marrë eksperiencë nga ata të akshit ju? Nuk keni marrë eksperiencë. Shkolla që u diskutua këtu, dhe është realisht 4.000 metra katror,
Po marrim rastin që është kështu, se unë e mata në Google, ajo nuk është as 750 metra katror. Sot është me 3 kate, thonë do ta bëni